Në ambientet e palestrës Dimitraj Goga në Flak, në kuadër të ligës së ndeshjeve mbarkombëtare të basketbollit, u zhvillua ndeshja javës së katërt. Ballafishimi rallës ishte ndërmjet ekipit të Teutës dhe ekipit të Kamzës. Ndeshja u zhvillua me rivalitet, por u tensionua nga ndërhyrjet abuzive të arbitrave, të influencuar nga sekretari i federatës, I cili de facto është administratori I Kamzës. Tiente Detit me forcën, dinamizmin dhe shpirtin e garës që I karakterizon, arritën të dalin mbi ekipin e Kamzës pavarësisht arbitrave dhe energjisë negative që prodhon Federata Shqiptare e Basketbollit. Të ndodhur në një situatë të tillë, të panevojshme për të shëmtuar për sportin e bukur të basketbollit, Këshilli Drejtues I Shoqatës Teuta Basket ndofta do të ndodhet përpara marrjes së një vendimi ekstrem, duke u tërhequr në shenjë proteste nga ky event sportiv. Pavarësisht manipulimeve, ekipi Teutës fitoi me 9 pikë diferencë me rezultatin 102-111.